Mendoj që do t'i paraprinj pastaj një seancë tjetër që do të mbahet domosdoshmërisht para se eventualisht nëse nuk arrin ta formojnë qeverinë të shkohet në zgjedhje, se s'ka të bëjnë fare qeveria e re me komisionet e kuvendit. Por në rrethana cilat jemi, unë besoj që është tërësisht e papranueshme dhe as që do duhet të diskutohej mundësia që në kuvend të sillej një buxhet, pavarësisht arsyetimit që mund të jetë çështja e pagave, stabilitetit fiskal e të tjera, unë besoj që kjo në fakt do të mund të keq përdorej për qëllime elektorale. Po është parapar me rregulloret punës të kuvendit që të formohen komisionet themelore, të përhershme dhe ato funksionale dhe ad hoc. Prandaj është parakusht kryesor për fillimin e aktiviteteve të punës legjislative dhe të tjera në kuvend formimi i grupe parlamentare dhe i komisione parlamentare. Po e bëjnë do të thotë një punë që është detyrë rutinore, po edhe parësore dhe rëndësishme e kuvendit, dhe kjo u mendoj që do t'i paraprinj pastaj një seancë tjetër që do të mbahet domosdoshmërisht para se eventualisht nëse nuk arrin ta formojnë qeverinë të shkohet në zgjedhje, miratimit të ligjit të buxhetit të Republikës Kosovës për vitin 2026. Qeveria në detyrë është qeveri. Ajo po e propozon në dorën e kuvendit është ta miratoj ose të mos e miratoj. Ajo mundet të mos e miratoj. Po nëse miraton, validiteti plot është, pra vlefshmëria është e plot e atij vendimi për miratimin e ligjit për buxhetin e vitit 2026. Patjetër sepse s'ka të bëjnë fare qeveria e re me komisionet e kuvendit. Ndonë se në ligjin për qeverinë ekziston një dispozit që e lejon të paktën në aspektin parimor mundësinë që qeveria në detyrë t'ia propozojë kuvendit ligjin për buxhetin. Unë besoj që kjo çështje në fakt është tërësisht e ndryshme nga situata e tanishme. Në radhë të parë, qeveria aktuale, e cila nuk ka asnjë raport me kuvendin, me legjislaturën e tanishme, nuk mund të propozoj një ligj për buxhetin, për shkak se në radhë të parë kjo supozon që kuvendi i ka të themeluara gjitha trupat e tij të brendshme, përfshirë këtu komisionet e të tjerat. Së dyti, kjo supozon që kuvendi vetë se ka zgjedhur një qeveri të re. E në fakt, në situatën e tanishme, çështja e parë, e patejkalueshme, për cilën duhet të ketë vendimarrje pozitive të kuvendit para se të vendoset për diçka tjetër, është zgjedhja e qeverisë. Por në rrethana cilat jemi, unë besoj që është tërësisht e papranueshme dhe as që do duhet të diskutohej mundësia që në kuvend të sillej një buxhet, pavarësisht arsyetimit që mund të jetë çështja e pagave, stabilitetit fiskal e të tjera, unë besoj që kjo në fakt do të mund të keq përdorej për qëllime elektorale. Prandaj kuvendi nuk do duhej që të votonte asnjë projekt ligj i cili vjen nga një qeveri e cila është zgjedhur dhe përkon me një legjislaturë paraprake,